Nën kryetari Lëvizje Socialiste për Integrim Petrit Vasili kërkon reflektim të sugjerimeve të Komisionit të Venecias për reformën në drejtësi. Datën 30 do të ketë një vizitë komisionerit Han, personalitet më të lartë për që ndjek problemet e integrimit në BE, dhe ne do të ishte domosdoshme që të bënim natën ditë që të jepnim zgjidhjet përkatëse konsensuale në mënyrë që të raportohet që Shqipëria këto ndryshimet kushtetuese që lidhen me reformën drejtësi i kreu. Nga studio lajmeve Nora News, Vasili tha se politika nuk duhet të humbë kohë, por të votojë një nga alternativat e Venecias për ngritjen e biros kombëtare të hetimit, që tashmë janë në tavolinë. Edhe për biron e hetimit kemi përgjigje në raportin e Venecias. Njëra prej alternativave të propozuara nga Venecia është tavolinë, le ta votojmë. Nuk kemi pse humbim kohë. Ku do i gjejmë vlerësues të tjerë përveç se më të mirë, më të kualifikuar? Kërkesën e partive të vogla për ndryshimin e sistemit zgjedhor, Vasili nuk e gjen me sugjerimeve të OSB Odirit, për administrimin e të cilave është ngritur Komisioni për Reformën Zgjedhore. Në objektin e punës së këtij komisioni është në radhë parë raporti i OSB Odirit 2013 dhe 2015 për zgjedhjet, ku në ton nuk ka sugjerime të çdo natyrë. Megjithatë, si ish ministër shëndetësie, Vasili tha se rikthimi shqetësues i fenomenit të barnave të falsifikuara tregon se diçka nuk shkon në filtrin e kontrollit. Duhet të analizohet pse ky fenomen është reaktivizuar kaq dukshëm. Ktu diçka në filtrin e kontrollit të barnave çalon, kështu që këtu duhet forcuar luftë. Duke folur për sistemin shëndetësor, Vasili kërkoi të bëhet më shumë në drejtim të përmirësimit të raporteve pacient-mjek-sistem shëndetësor.